أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالدريمة تتقين الله عز وجل، صلى الله عليه وسلم. إمن الإجراءات أنا راضس نيبورسي كورا نورا بورتي ناديم تشا الله كادرغو بينيتشن نزدمي بيغامر. Bile ka thonë, më imin umetin ila khalafi e nadhir, Allah ka thonë në Kur'an, nuk ka pas po bësë s'ka pas tërheqës vretjen, apo pejgamber, tërheqës vretjes, apo pejgamber. Por disa për tyre ka dalu, Zotë Gjellewala, me disa gjira, disa i ka përzjedh, Allahu Azza wa Jall. Ndërto, apo ndërta, ka përzjedh edhe Ibrahimin a.s. Rësia Zotë Gjellewala, thalë në fundin e ajetit 125 a.s. Wa të khadhu Allahu Ibrahima, Khalila dhe Allahu Azzjodhi. Ibrahim a.s. dhe thot të dashur të ti, dhe thot mik të ti, e zgjodhi pejgamberin e ti, Ibrahim a.s. Zoti Gjellewala. Edhe normalisht kjo është dhurat nga Allahu Azza wa Jall, mirë po, edhe dhuratet nga njerë nuk vinë, dhe thot rastisht. Pse Allahu Azza wa Jall e zgjodhi Ibrahim a.s. apo si arriti Ibrahim a.s. këtë dhurat të çmume nga Zoti Gjellewala, arriti për mes tre gjërave kryesore. E para prej tyre kanë thonë ulemaja, Ibrahim a.s. arriti këtë gradë nga se dha çdo gjë nga vetja e tij për Allahun Azza wa Jall. Sidomos vendimi kur e mori që me i thi të gjitha putat dhe idhujt që adhuroheshin vend Allahut Azza wa Jall. Shkurt e shqip deshti me e shrënjus i shirkun edhe me rënjus të uhidin besimin. Dhe normalisht populli e kuptoi që e ka bërë këtë Ibrahim Ersem dhe deshën me e mbyt, po me mbytje që me marë mësim, helbet dukush mus, mos e kanë djek edhe ka pasu këtë idit e ti. Vendosën, dhe thotë, drunjë në dhej, me karë zjarë gjigand, edhe me shduk tërsi që Ibrahimin e sëram. Mirë pa, pasi që u dhe zjarë mi madhë gjigand, Allahu i tha, kulla janë e rukuni bardan, wa salaman ala Ibrahim. I thamë, zjarët bëhu, dhe thotë, për Ibrahimin e sëram, shpëtues dhe iftoft për Ibrahimin a.s. dhe dashtë Allahu Azza wa Jall që e shpëtoj pejgamberin e ti dhe thot Ibrahimin a.s. të dashtë në ti për shkak se ka bu diçka madhore. Në kjo shkaku i parë që Allah e ka ngrenë gradë lartë, e ka bërë mik të ti Gjellewala, dhe thot thjesht ka sakrifiku çdo gjë, sa që edhe vetën e ti me vdek, me u djek, dhe thot në këtë formë vetëm e vetëm me u adhuru Allahu Azza wa Jall dhe me u shkatru çdo i dhull. Zotën e gjithë pejgamberët e kanë pasur këtë misioni e qomi Abdullah, ma lakum min ilahin ghayru. Po problem, a dhonon vetëm Allahun ose nëse nuk kanë zot tjetër poshtë Xhelala. Arsyeja e dytë apo shkaku i dytë që ka ngrej këtë gratë lart Ibrahim a.s. është se Allahu Azza wa Jall e sprovoi me djalin e tij. Dhe Ibrahim a.s. përpose e sakrifikoi veten e tij për Allahun, e sakrifikoi edhe djalin e tij për Zotin Xhelala. Por Allahu do thotë e beqatoi me një dashë të majm para se me therë djalin e ti. Andaj djali ishte i meqëm, edhe Ibrahim sa me dukatë të djalit vetë, ose që i një rajtu fil me nemi, e një edhbehuke, fëndhur me edhe të ra, o vladi babës të kompando duke thirë, shka me nënë ti, kale ja, beti fal me tu, mërë se të gjilin inshe Allahu, i në sabirin. O baba jem, ti vepro shka ta, shka të kaudhu zot jotë, mu kemi më gjithë për i sabërlidhe dhe për i durim të arve. Allahu pashtaj të thotë e përgëzoj me një dashtë madhë, edhe me begati të shumta. Arsyeja shkaku i thjeshtë është ka qenë njëri i cili ka ditë me prit me safirt. Erdhën disa meleike në formë të njerëzve për ta vizituar apo për t'i sjellë një lajm. Dhe Ibrahim sa ka qenë njëri me kpris gjigant i madh. E thërë një viç të majm. U thot edhe pjeku me qëllim që para me kënaqë Allahun Azza wa Jall dhe me kënaqë mysafirt. Por ata do thot nuk hungrën. Dhe thot, nuk mblenën nga se ishin melejket, Allah dhe zëllë, dhe melejket nuk hanë nuk pinë. Andaj, e feja të e këllun i tha, aspohani, pasaj e lejmruan që Allahu i ka dërgu me të përsel një selam. Ajeti i radhës, një prosi kërën o përtyrës në surën në kebut, ajet që vazhdimisht, dhe thot, e dëgjojmë nga gjelarët, apo në përligjera, apo në përhytbe, وان قيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Falë namazin nga se namazi lërgon nga gjëtë shumtura dhe të irrituara. Premendja Allahut është më madhja e ibadeteve dhe adhurimeve. Allahu din shumë mirë çfarë ju punoni. Djetarët kanë thonë që namazi është vepër madhështore. Begati e veçantë. Mirë, por na nuk do të flasmi në këtë ajet si meditim, si porosi kuranore për vlerën e namazit, por do të tregojmë që ky ibadet ndahet në tre shkallë, përbëhet prej tre elementeve kryesore. Dhe nëse nuk i kemi këto tre elemente kryesore dhe komponente në namaz, tutna që namazi vetëm kryet formalisht. Komponente i parë është ikhlasi. Sinqeriteti, për hirë të Allah të azhëll, me falë Zotin lërgë së faqësis, me falë namazin për Zotin lërgë duke qenë lërgë së faqësis, por me bo këtë i badet vetëm për hirë të Allah të azhëll. E dyta është el khëshje, frikë, me falë këtë namaz me frikë respekt, tu e ditë se para kujtë ki dalë, para kujtë jetu lexu, kujtë ju kje drejtu me dua dhe lutje, edhe treta me dhikër, lezimi Kurani dhe përmenjë të Allah të azhëll. Ana i namazis para me ndohet, pa Kur'an, nuk para mendohet pa dhikr. Edhe në çdo namaz kanë thënë ulemat që nuk e ka njërin nga këto tre drejtë gjëra, ai nuk mund të quhet namaz, Allah na ruaj. Nga se elementi i parë sinqeriteti e urdhëron njeriu për me kry punë të mira. Pastaj frika nga Allahu Azza Jall e ndon njeriu nga punë të këqija. Kurse dhikri do thotë i përmbledh të dyjat. Edhe urdhon njeriu me çështje për mirë, po edhe ndalon nga e keqja. Edhe kur bëhen bashkë këto tre elemente dhe komponente, do thot ai quhet namaz, do thot namaz të cilën do thot e kërkon prej neve Allahu Azza wa Jall. Wasbir sabran jamila. Allahu i tha pejgamberit dhe ti bën sabër të mirë. Dhe normalisht muslimani duhet të mahnuaj nga ajo që është më e saktë, më e mira. Në çdo aspekt, edhe sabër. E sabri i mirë, kanë thënë ulemat, është të knaqesh me caktimin e Zotit, të mos hidhrohesh edhe të mos bësh ankesa në atë çka të ka godit. Kjo është sabrun xhamil, do të sabër i cili nuk ka ankesa. Mirë po, kërkohet në islam aja që është më e mira çdo herë. Qoftë fatkeqësi, por edhe këshill. Do thotë këshillim i mirë. Çka është këshilla e mirë, kanë thënë moja? Do thotë këshilla e mirë është aja këshilla e cila nuk ka dënim, edhe nuk ka çertim me qëllimin e çmimit. Kjo është fasfahisaf hal jamil. Kjo është këshill e mirë. Pastaj edhe në distancim. Kur dëshiron me u distancu me dikën. Me bu distancim të mirë. Distancimi i cili nuk ka lëndim, nuk përcillet me fyrje, me shikime mbrollëzi, me gjeste, me vepra, me fjalë, do thot me u distancu, do thot pa lëndu askend, edhe pa dëmtu askend emocionalisht, nga se normalisht ka njëre, detyruhemi dhe obliguemi të distancuemi nga njerëz se cilët do të na krijojnë dëme dhe probleme, do shtojë me dëshirën tonë, po fetarisht kërkohet distancimi për tyre, mirë po, distancim pa lëndim edhe distancim, do thotë jo për mës me i fol, apo për mës me i dhonë selam, por mës me kalu në deja me ta. Allah në bëfë kërën e pravjet e zemrëve tonë, kjo realisht ka qenë ligjata e para fundi se i përket një prosi kuranore për ty para se të dhëtoj në Turqi për një kim vajzës. Nëse jemi gjallës shëndosh dhe mire dhe këthejmi prej Turqis me 8 apo 7 qërshor, pasaj këthejmi edhe hatë mësë vizimit kuranit po dhe ligjeratave të zakonçme. Dhe atër, Zotë i juroj këtë në qëjnë, edhe mësë miri, alhamdulillahi rabbil alamin.